më të përzemërta, mirënjohjen më të pakufishme ju, misionarëve dhe misionarëve të kauzës së drejtë, që luftonin çdo ditë të pamposhtur për liritë, për dignitetin, për jetën, për shpresën, për të ardhmen e shqiptarëve. Të dashur miq, në këtë regjim po thuaj çdo ditë qytetarët e këtij vendi përballen me një krim të ri, të cilin për fat të keq e etiketojmë skandal, por që në realitet është krim i madh, krim i madh, rrezik i madh, kërcënim i madh. Dhe kjo i bën qytetarët e Shqipërisë qytetarët më të pambrojtur të rajonit dhe të Europës. Për fatin e tyre, për punën e tyre, për biznesin e tyre, për shëndetin e tyre, për shkollimin e fëmijëve të tyre, vendos një regjim i zhytur ka me kokë në krim, në vjedhje dhe drogë. Nuk ka sot qytetarët më të pasigur dhe më të kërcënuar se shqiptarët. Krimi fundit është një krim që mund të ndodhë vetëm në narkoshtete apo në shoqëri parashtetërore. Nuk ndodhë kur në një shtet me respekt minimal ndaj ligjit. Çfarë do që t'jetë aty? Trafiku i mbetjeve toksike është fytyra e vërtet e Edi Ramës dhe qeverisë së tij. Të dashur miq, ajo që ka ndodhur me këto mbetje dëshmon pas sigurinë plot dhe totale për çdo qytetar shqiptar në këtë vend. Dëshmon kërcënimin e madh të jetës dhe shëndetit të çdo qytetari nga kreu i narkoshtetit Edi Rama dhe suita e tij. Pas dy javësh zhurme kombëtare dhe botërore për mina ton, mbetje toksike që u nisën nga Durrësi për në Tajland, rezulton se Edi Rama me heshtjen e tij ka faktuar të gjitha akuzat që janë bërë këtu në media
shqiptarët ndërkombëtare, se prapa aferës qëndron qeveria shqiptare, qëndron Edi Rama. A ka akt falsifikimi më të madh? A ka akt kërcënimi më të madh për qytetar shqiptar? Rrezikimi më të madh të jetës së shtetit tyre? Se sa institucionet zyrtare të ndryshojnë kode dhe të vendosin kodet e lëndëve jo toksike në ngarkesat e lëndëve toksike. Dhe dashur miq, kjo do të thotë të vendosin etiketën e sheqerit, të rizit, aty ku është helmi, ku janë toksinat, dhe krim më makabër se ky nuk mund të bëhet. Kjo praktik e pandëgjuar në njëherë, kjo praktik u zbatua në rast e kontejnerve të cilve ju ndryshua kodi. Nga lënd toksike që përmbanin në lënd jo toksike. Dhe këte e bëri institucioni shtetëror Dogan. Qyetar dhe qyetare, me këte falsifikim të të mërshëm në Shqipëri, për të mbush gjepat e Edi Rama dhe suite e ti, mund të futet çdo lloj helmi, çdo lloj plehu, çdo lloj toksine. Miqtë mi, ndryshimin e kodeve e ka bërë Dogana. Po kush është kreu i Doganave? Kreu i Doganave është ish bashkëvjedhës i Edi Ramës, financieri i partisë krimit, Gazheli. Do të akuzoja me forcën më të madhe ish ministrin që dorëzoi detyrën, që është karkuar, por nuk e bëj, sepse Gazheli atë kishte vartës, nuk e pyeste se është i gjallë. Gazheli pyet vetëm njërin në Shqipëri, ai pyet Edi Ramën. Aktin nuk mund të bënd të kur me porosit njëri tjetër përveç Edi Ramës. Sot në media kanë qarkulluar emrat e disa biznesgrave. Ato janë
gugalet, zotot, mërtirt, e helmeve, janë prestanome, Teddy Rams, Lubi Balukut. E të tjerëve, ministra, të dashur miq, ju duhet ta dini se ligji për eksportin e mbetjeve, cila do qofshin ato, ka kërkesa shumë të rrepta. Së pari, autorizimi ihet me firmë të ministrit. Së dyti, nuk nërmerët asnjë akt, në qoftë se nuk sillet vërtetimi nga vendi pritës se ai pranon mallin e eksportuar. Po për Shqiprinë, narkoshtetin e Dirams, vendin ku të gjitha pushtetet janë në duart e një njeriu, asnjë rregull, asnjë ligj nuk ka vlerë, nuk ka rëndësi. Kjo aferë kriminale e pa shembull dëshmon se në Shqipëri mund të futen qindra e mijëra tonelata nga armë dhe substanca kimike në zbërthim të diktatorve në paskadim, gjertek, helme të industrive petrokimike për të likuiduar. Ndrimi i kodeve është krimi më i shëmtuar, kërcënimi më i madh. Loja me kodet është loj me jetën e shqiptare, loj me shëndetin e shqiptarve. Kjo është loj e Edi Rams dhe askuj tjetër. Të dashur miq, ndonë se transporti i pa autorizuar i helmeve dhe lëndëve të rrezikshme përbën kërcënim madhor për njerëzit dhe mjedisin. Ndonëse në këtë aferë janë përgjegjës direkt Ministria e Financave, Ministria e Mjedisit, me ligj, Ministria e Infrastrukturës, Lubi Balluku, ministri aktual i mbrojtjes, dezertori i shërbimit ushtarak, Piro Vengo. Megjithatë, skrapi i partisë hesht në mënyrën më kriminale, më të turpshme. Hesht për të dëshmuar shqiptarve se nuk është gjë tjetër veç se një vegël e verbër në duart e kësaj bande kriminale. Hesht para një afere e cila nuk mund kur të realizohet pa një grup të strukturuar apo organizatë të strukturuar kriminale. Të jo më pak se 4 apo 5 institucioneve nuk mundet kur të realizohet pa shkelje të rënda të ligjeve. E me gjithë te
para Altin mercenarin, kjo është një krim intelektual. Dhe ai nuk merret me krime intelektuale, ka fjalën për intelektualin e Dirams. Ky qendrim i papërgjegjshëm, ky qendrim në mbështetje të këtij krimi të madh, i skapit të partisë, bën gjithti dhe më etike betejnë tonë për qeveri teknike, për zgjedhje të lira. Për çdo shqiptar, sot, ndarja më themelore është midis njerëzve të ndershëm që jetojnë me mundin dhe djersën e tyre të ballit, që luftojnë për kafshatën e gojës, që e duan këtë vend me klanet kriminale të rilindjes, këtë farë mafioze të kryesuar nga Edi Rama, që nuk ka ligjë, që nuk ka kushtetut, që ka uzurpuar çdo pushtet dhe ka shtruar Shqipërinë në vendin më të rrezikshëm për qytetarët e saj në Europë dhe më gjerë. Ndaj të dashur miq, çdo ditë për ne është një ftesë e re për një betejë pa kthim, për një betejë të pandalshme. Krimin e qeverisë teknike, zgjedhje të lira të ndershme. Do ta përfundoj këtë fjalë, duke u falëndëruar ju me mirënjohje dhe i herë, oratort, fjalart të kësaj platforme të fjalës lirë, duke falëndëruar me mirënjohje të pakufishme protestuesit e pamposhtur që rrethuan sot Bashkinë e Krimit për t'i dhënë mësimin e duhur hajdutit më të madh që ka njohur kryeqytetin në historinë e tij. Përshëndes protestuesit e Thumanës dhe mbarë Shqipërisë në këtë betejë vendimtare. Fitorja është e kauzës së drejtë, fitorja është e opozitës. Rrofshi ju, rrofsh Shqipëria, fitore, fitore, fitore.